تعطي مشي الامباسادون كون لك فيتي بصفه دوش مشي الامباسادون غلظوم قاطع اللي بربير فو نافو اللي مياشت يا تغلظوبا ايوش تفول معطاو نيكون معنا Ote o birë, nga më përkosisht është bërë, nuk është kja për gjithmonë, veç sa hu që tu për një kod shkurt. More, kalzom, shka me bo une këtu, në suharegi veç, shka me bo unë pa ambasat, kalzom. Të birë, shka me bo une që... A jetu e diti ma sporë që ki mu boj e bëja i madhë? A diti? Na fija ko me lidë, ku jeti? Në ambasat. A fëmija del dhe drënë atërë në përë, kërkan hesë, nuk e ka vlonë e madhë.